Luftimet në Ukrainën lindore janë intensifikuar në një farë mase, ndërsa forcat ukrainase dhe ruse po luftojnë për të paktën në tre zonë në frontin lindor, tha të dielën zëvendës ministra Ukrainës e mbrojtjes Hana Maljar. Kjeve filloi një kundërofensiv muajin e kaluar në përpjekje për të rimarë territorin e pushtuar nga Rusia. Zonja Maljar tha në Telegram se forcat ruse kanë sulmuar në drejtim të Kipanskit në rajonin e Karkivit. Për dy ditë me radhë se ushtritë e dy vendeve po lutojnë rreth qytetit të rënuar të Bakhmutit, por forcat ukrainase po përparojnë gradualisht për gjatë kraut jugor, ajo se trupat e Kievit po frenojnë gjithashtu sulmet ruse pranë Avdivkas dhe Marajankas. 29 ushtrisë jugore tha të dielën se deklarata veçantë se forcat ukrainase kishin përparuar disa kilometra në pjesë të frontit jugor. Kievi ka bërë përparime nga ana e lindjes së jugut për kundërofensiv. Presidenti rus Putin tha në intervistë për televizion shtetëror si një pjesë së cilës u publikua të dielën se operacioni i Ukrainës nuk përshënonte sukses dhe përpjekjet për të thyer mbrojtjen ruse kishin dështuar sipas tij.